Përshëndetje miq, jemi tek BTC Praga, shikojmë pak të gjitha booth-et që kemi këtu. Tani jemi herët në mëngjes, është dita e dytë. Shumë pak persona ka tani, por që më vonë besoj do vinë shumë, siç ishte edhe dje. Kemi këtë kompani që ka disa minera, janë goxha interesant. Nuk harxhojnë shumë energji dhe mund të përdoren edhe në kushte shtëpie. Këta janë, kompania është çeke, goxha interesante si kompani. Kemi këtë që është një exchange, kishin një lojë force këtu që fitohet disa dhurata, Cake Wallet, një wallet për Bitcoinin dhe për kriptomoneda të tjera. Kemi disa kompani që janë tek pjesa e artit, krijojnë arte, bluza, stikera, shumë gjëra tjera, kapele. Kjo është një exchange në Europë, Bull Bitcoin, goxha interesant. Kishin një vizion për Bitcoinin dhe investime. Tani do ikim pak në stage, por do shoh dhe video radhë.